Përshëndetje dhe mirë se erdhët në përmbledhjen javore ekonomike. Euro ka mbetur pak më e ulët kundrejt dollarit të martën, pasi raporti tregon sentimentin ekonomik gjerman u përkeqësua gjatë këtij muaji. Trazirat e fundit në tregjet financiare globale, si nga dalësimi i rritjes në Kinë dhe ekonomitë të tjera botërore të mëdha, uli opinionin se eurozona është ekonomia më e madhe. Një raport i veçantë konfirmoi se norma vjetore e inflacionit në eurozonë arriti në 0.2% në muajin dhjetor, në përputhje me parashikimet. Këto të dhëna të inflacionit shtuan presionin mbi Bankën Qendrore Evropiane për të rritur masat për përkrahjen e rritjes së çmimeve në rajon. Objektivat e BQE-s mbi inflacionin vjetor janë afër, por nën 2%. Raportet erdhën pasi Fondi Monetar Ndërkombëtar ka ulur parashikimet e tij mbi rritjen globale në 3.4% për këtë vit dhe në 3.6% për vitin 2017. FMN-ja tha se ka pasur presione të qarta deflacioniste në zonën e euros dhe shtoi se ende pritet programi lehtësimit monetar nga BQE-ja. Moneda japoneze u qetësua pasi të dhënat e Kinës treguan një ngadalësim në rritjen e tremujorit të 4 dhe në krahasim me pritjet ishte më ulët. Norma vjetore e rritjes ekonomike të Kinës u ngadalësua në 6.8% në tremujorin e fundit nga 6.9% që ishte në tremujorin e mëparshëm, në përputhje po ashtu me parashikimet. Rritja shumëveçare ishte 6.9% pak nën objektivin e qeverisë kineze prej 7% dhe normat e rritjes u ngadalësua në një çerek shekulli. Raportet e tjera kanë treguar se prodhimi kinez industrial, shitjet me pakicë dhe investimet e aseteve fikse ranë në muajin dhjetor, duke treguar se ekonomia e dytë më e madhe në botë është duke humbur vrullin. Poundi britanik u rrit nga të dhënat që treguan se norma vjetore e inflacionit në Mbretërinë e Bashkuar u rrit në 0.2% në krahasim me parashikimet e dhjetorit prej 0.1% dhe janë më të larta që nga janari i 2015-s. Çmimi i naftës u rrit pak gjatë tregtimit evropian ditën e martë, pasi rritja e tremujorit të 4 të Kinës përmbushi pritjet dhe ngjalli shpresat për më shumë stimul. Kina është konsumatori i dytë më i madh i naftës në botë, pas SBA-s, dhe ka qenë motori i forcimit të kërkesës. Analistët thonë se vendi shpejt do të mbulohet nga rritja e eksporteve me rreth 500 mijë fuçi më shumë. Rritja në dërgesat iraniane shihet si bearish për naftën, e cila ka rënë me 75% nga kulmi i saj për $115 për fuçi 2 vite më përpara, në mes të një teprice në tregjet në të gjithë botën. Kjo ishte përmbledhja javore ekonomike, ju falenderoj për vëmendjen.